policia është që merë fuqi të plotë veprusi ekonomik, në këtë rast agjencia doganore, apo vetë subjekti në përmjet agjencisë doganore, që nësi ka vetë subjekti biznesi. Pas ju kryve primi doganore që kalojnë në kanalin blu, deklarata doganore, pritet në një moment, në një afat që sistemi i asikutës i drejtorisë përgjithësve doganore kontrolon në mënyrë elektronike subjektin edhe deklarimin, nëse ka probleme apo jo, dhe me njëherë pas një afati shumë të shpejt, deklarata pranohet si praktik, mbyllet procedura doganore në sistem P në pranim, dhe me të printuar deklaratën doganore, direkt agjencia pa praninë e doganës, paraqitet e transportuesit, të shoferi, këput shenjën e sigurisë që është plumbi doganor, i jep dokumentat shoferit, deklaratën doganore, dokumentat bashkangjitur, faturë mallje e tjera dhe direkt mjeti niset për në destinacionin ku e ka. Kështu që mbyllja e procedurës bëhet shumë shpejt direkt nga biznesi, nga përfaqësuesi i tij që është agjencia doganore. Maksimumi 10 minuta. Po sa ishte më përpara? Po unë merr ja letrat. Po. Bëhesh praktika doganore, printohesh, merresh, paraqitet në dogan, atje do ta merrte doganieri përgjegjësi turnit që do kontrollonte dokumentacionin, do ja kalonte doganieri që bën kontrollin dokumentar dhe vlerëson dokumentacionin apo vlerën e që donte të kjojnë 3 kore një orë tjetër, në rrasë do të vlerësoj për kontrol, do merte kohë edhe doganieri i kontrolit, doganieri fizik, do kalon të dhe një orë tjetër, pasaj sa t'i epesh në një orë dokumentat, 3 orë e sigurt kjo punë. Për 3 orë, subjekti ka marru shkarkimin të shqit. Nuk vënua të fa. 3 orë minimumi? Minimumi, pra. 3 orë me lektareja. Ta shime këto të vjetërët marroj i. Teknikisht unë vonova pak si që pati 5 minuta që është koha e përpunimit elektronik dhe automatikisht automatik në sistemi qëndror doganës të praktikës. Pas i kaloj nga kanali jeshin në blu praktika doganore, pritet një afat që merë numrin e pranimit dhe me njëherë printohet nga ana e agjensisë doganore. Letrat nuk qohen më që të paraqitesh në doganët kesh ato problemet që e shpjegova, kopja e verë që është e subjektit, bashkë me dokumentat bashkangjitur që i kërkon subjekti për problemet e veta fiskale, i bashkangjitën praktikës, agjenti doganor vjen, ja dorëzon shoferit, këput plumbit dhe mjeti vazhdon për destinacion. Sot është dita ndërkombëtare e doganave dhe ne kemi pilotuar për herë të parë në doganën shqiptare kanalin Jeshil ose për zgjedhjen pa kontroll doganor siç quhet ndryshe. Këtë na e mundson kodi i ri doganor që në nenin 2 të tij përcakton ekuilibrin që dogana duhet të ruaj midis kontrollit doganor dhe lehtësimit të tregtisë nga ana tjetër. Është e domosdoshme të theksohet që kanali Jeshil dhe operatorët ekonomik të autorizuar konsiderohen një revolucion për sa i përket ndryshimit të mendësisë së doganës në raport me bizneset, nga roli i kontrollorit apo ndryshe policit që dogana ka pasur për shumë vite në kontroll, tani ka kaluar në rolin e partnerit biznesit dhe thjeshtimit të procedurave doganore në funksion të lehtësimit të tregtisë së ndershme, por nga ana tjetër dhe sofistikimit të mënyrave për kontrollin e tregtisë së palishme. Kanali Jeshil ka disa avantazhe që janë avantazhe të dukshme të qarta për komunitetin e biznesit. E para dhe kryesoria është ulja e kostove dhe ulja e kohës që bizneset kalojnë në doganë, shmangja çdo barriere administrative që bizneset kanë në të marrin me doganën dhe kryesoria shmangja e kontaktit fizik midis doganierit dhe biznesit. Në kanali Jeshil është një sistem i sofistikuar, moduli selektiviteti të analizës së riskut, i cili mundson shmangjen totale të kontrollit dokumentar dhe kontrollit fizik të mallrave.
dhe në këtë mënyrë konsiderohet jo vetëm lehtësues për sa I përket praktikës doganore dhe shpërndarjes më të mirë të burimeve njerëzore nga ana doganës, po konsiderohet edhe pse është lehtësues I tregtisë, edhe një sistem më I mirë kontrolli për bizneset. Nga ana tjetër, bizneset cilat janë të ndershme, bizneset cilat kanë rekorde shumë të mira në doganë apo tatime dhe janë zbatues të përpik të ligjit apo kanë bërë investime në sistemin e tyre IT, mund të përfitojnë nga kanali Jeshil dhe kjo rrit edhe konkurrueshmërinë e tyre, rrit edhe nevojën, dëshirën e bizneseve tjera për të arritur në këto standarde. Pra është dhe një stimul për bizneset e ndershme të kenë një marrëdhënie të drejtë fiskale me shtetin shqiptar. Dhe në fund do thoja që kanali Jeshil dhe operatorët ekonomik të autorizuar së bashku përbëjnë atë që ne e konsiderojmë tashmë misionin e doganës që është modernizimi I sistemit dhe shmangja e çdo sjellje korruptive apo primitive në raportet e biznesit me doganën.